Akti normativ për statusin e nëpunësit civil është ende në fuqi. Juristët shpjegojnë se ndonse gjykata kushtetuese e ka rrëzuar aktin e qeverisë, efektet e tij shtrihen deri në publikimin e vendimit. Pasojat që do të sjellë varen nga interpretimi që do të jap gjykata. Kjo varet përsëri nga arsyetimi që do bëjë gjykata kushtetuese. Ajo në mënyrë eksplicite, të drejtë për drejtë, të saktë, në arsyetimin e saj duhet të shprehet se kur fillon dimensioni i zbatimit të ligjit të nëpunësit civil. Sa ko gjykata kushtetuese në kundërshtim me dispozitat e kushtetutës dhe në kundërshtim me dispozitat procedurale klasike, nuk është shprehur duke arsyetuar mbi efektet e ligjit, situata është ambiguiti, edhe mund, edhe s'mund. Vërtet ligji hyri në fuqi me 1 tetor, por nëse gjykata kushtetuese nuk zgjidh pasojat që ka sjell akti normativ duke e shtyrë hyrjen në fuqi me 1 prill, atëherë bie që pasojat, domethënë ligji i ri të fillojë të hyrë në fuqi nga dita që hyn në fuqi vendimi gjykatës kushtetuese. Pra këtë nuk e dia, ka zgjidhur këtë, ka një lloj ngërçi juridik ose nuk do të thosha paradoks juridik këtu. Në media vonesë gjykatës kushtetuese është parë si një lloj për të kënaqur të dyja krahat e politikës, por për juristin Sokol Hazizaj, rastin e fjalë dëshmon varësinë e gjykatës ndaj saj. Ashtu si të gjitha gjykatat e tjera dhe institucionet e tjera në këtë vend, gjykata kushtetuese nuk mund të mos jetë e reflektuar nga politika. Ajo ende nuk ka siguruar për shkak dhe të pamundësisë nxjerrjes së këtij vendimi, pra të hyrjes së fuqi të këtij vendimi, ka reflektuar varësinë totale nga politika. Ajo çka mungon në Republikën e Shqipërisë është fakti i standardeve. Që do thotë, ligji ekziston, standardi moral nuk ekziston për shkak të presionit politik. Për çlirim gjatë një kompromis i tillë politik, nëse do të ishte i vërtetë, do të kishte pasoja për sistemin e drejtësisë. Unë do thosha që nuk kam më keq se sa kur gjykata bën kompromise. Duke përjashtuar rastin e fjalë edhe një herë, nuk marr përsipër ta diskutoj në rastin e fjalës se ishte një kompromis apo jo. Por në parim do thoja, gjykata nuk ka më keq se sa kur gjykata bën kompromise. Gjykata duhet të shpallë të jap drejt njërit. Mirë keq, domethënë e rëndësishme që të jetë në bazë të ligjit, të jetë mbi të drejtën, kjo dhënie të drejtës, por amaja duhet ta zgjidhë. Kompromiset janë të dëmshme për pushtetin gjyqësor shumë. Sipas të dy juristëve, vendimi i gjykatës kushtetuese duhet të publikohet sa më shpejt. Është i rëndësishëm jo vetëm për nëpunësit civil të administratës, por edhe sepse do të shërbejë si precedent në të ardhmen.